Si është situata aktualisht në veri? Të jemi të sinqertë, aktualisht situata në veri është e qetë, por është e brishtë, sepse ekziston rreziku që grupe kriminale terroriste serbe në çdo moment që t'i jepet urdhër nga Beogradi apo të kërkohet nga strukturat e sigurisë në Beograd, mund të eskalojnë sigurinë në Kosovë dhe në Ballkane, sidomos kur dihet që Ballkani dhe Kosova janë të ekspozuar seriozisht para një përpjekje të Rusisë për destabilizimin e situatës sigurisë, me që rast të krijoj dyshime se mund të cënohet edhe siguria e Bashkimit Evropian. Ju e dini që në vazhdimësi Rusia po kërkon zjarre të reja, kërkon vatra të reja dhe zjarret, dhe Kosova dhe Bosnia mund të jenë burime të rëndësishme. Madje kjo është konfirmuar edhe me vizitën e shefit të CIA-së, i cili pikërisht vizitoi këto dy burime jo sigurie, dhe se kërkoj që të kemi kujdes në veprimet tona, që mos mundsojmë Rusisë që të organizojë aktivitetet të cilat mund të jenë të rrezikshme për vetë sigurinë e Bashkimit Evropian, apo edhe forcave ndërkombëtare të cilat janë qofsh në kuadër të NATO-s, apo në kuadër të institucioneve tjera, ULEX, apo edhe UNMIK. U diskutua, u përmend në fakt nga Lajçak, një takim së shpejti pa u përcaktuar data mes dy krye negociatorëve, Bislimi dhe Petković. Po ndërko, për Kurtin dhe Vučić, që shihni një mundësi që ata të ule në tryezën e bisedimeve dhe të bëjnë përpjekjet, janë prej mëse një dekade të Bashkimit Evropian, për t'i ulur palët dhe për t'a zgjidhur njëherë mirë mos marrëveshjen mes dy shteteve? Kosova është në vetë zgjedhor dhe kryeministri i Republikës Kosovës do t'i bëj përpjekjet, do t'i shmangë takime eventuale me përfaqësues serbë. Njëra nën do të dërgoj, delegoj njerëz siç është zëvendës kryeministri për të konstatuar se ka një lloj përpjekje të Kosovës dhe për të vazhduar me mbështetje të Bashkimit Evropian dhe dialogut, dhe nënën tjetër për të përquar mesazhe tek qytetarët e Republikës së Kosovës se dialogu më nuk është funksional. Ju e keni parë së fundi edhe kryetari i Kuvendit të Republikës Kosovës se tha se duhet shihet një zgjidhje tjetër, se dialogu ka vdekur, dhe këta në veprime konkrete politike dhe konkrete të politikës ditore morë në konsideratë se Kosova është në vetë zgjedhor dhe se vetë vendosja në rast se do të zbatoj asociacionin dhe do të shkoj tutje me dialogun, do të humbë mbështetjen qytetare dhe nuk presim që do të ketë ndonjë veprim konkret, ndoshta për konsum politik, do të mundohet që të organizohet ndonjë takim në nivel jo kryeministri me Vučićin, por në nivel të zëvendës kryeministri Republikës Kosovës dhe përfaqësues që do të caktohet nga Beogradi zyrtar. Pra, qëndrime dhe vendime të Kurtit që ju i lidhni edhe me procesin elektoral të Kosovës do të shkojë në zgjedhje në 9 shkurt të vitit 2025. Po nëse Kurti do të marrë një tjetër mandat qeverisës, a do t'i devijojë sërish marrëveshjes dhe asociacionit për cilën është dakordsuar muaj më parë në Brukselin zyrtar? Ajo që është e sigurt është se qeveria jashtme do të jetë më për gjithë përfshirëse, do të ketë edhe subjekte tjera mbrenda saj, edhe nëse vendosja se fiton shumicën, prapë do të ketë të detyruar që të marrë subjektet njërin nga subjektet e mëdha të opozitës, sepse është vetëm një mundësi që qeveria ka guximin të veprojë drejt zotimeve të saj ndërkombëtare, siç është në rastin konkret edhe çështja e asociacionit. Me një fjalë, është e pashmangshme që në qeverinë e ardhshme të kemi një gjithëpërfshirje dhe të kemi mundësi që për zotimet që ka bërë Kosova të shkojmë përpara dhe kështu edhe të reflektojmë si një shtet i cili ka përçafuar mbështetjen ndërkombëtare dhe se dëshiron që Kosova mos bëhet burim jo sigurie, por të bëhet burim sigurie duke zbatuar fillimisht zotimet e saj dhe duke qenë fleksibile sa i përket veprimeve të saj operative të sigurisë, duke të krijuar kushte që serbët lokale të kenë institucione të cilat do të jenë të pranueshme dhe se do të shkohet të drejtë zbatimit të marrëveshjes për asociacionin, një garancë të cilën ndërkombëtarët e konsiderojnë sa i përket sigurisë. Zoti Elezi, faleminderit që ishit në këtë lidhje të drejtë për drejtë me Breaking në Top News, edhe pse jo në rrethana shumë të favorshme, por nga mjeti juaj për shkak të angazhimit të minutave të fundit. Mirë, ne kemi mbritur në fund të Breaking për sot, por përpara se të ndahemi, do të përcjellim edhe një zhvillim të fundit që lidhet me formacionin e kombëtares shqiptare të futbollit. Në orën 20:45 do të përballet me Gjeorgjinë. Shqipëria e pret Gjeorgjinë në takimin e dytë të Ligës së Kombeve, e vlefshme për grupin B2 që zhvillohet në arenën kombëtare.
Kuqezin të nisën mjaft mirë edicionin, duke mundur me përmbysje Ukrainën në Prag me rezultatin 1-2. Skuadra e Silvinios zhvilloi një duel mjaft të mirë, duke e dominuar takimin deri në fund. Në këtë moment ne po ndjekim në fakt edhe pamjet nga stërvitja e fundit e djemve Kuqezin, trajnimi fundit përpara se të përballen me Gjorgjin. Pra një ndeshje, një përballje që do të nisë në orën 20:45 minuta pas më pak se një ore. Nga ana tjetër Gjorgjia gjithashtu ka treguar një formë të mirë pasi bëri surprizën Euro 2024, ekipi zhvilloi edhe një sfidë të mirë me Republikën Çeke, duke triumfuar me rezultatin 4-1. Trajneri Silvinho mësohet se ka kryer vetëm një zëvendësim në 11-ën e tij, duke hedhur në fush Hoxhën në vend të Laçit. Por cili do të jetë formacioni? Për Shqiprin do të luaj Strakosha në port, më pas Hysa, Ismaili, Kumbulla, Mitaj, Ramadani, Aslani, Bajrami, Hoxha, Asani dhe Manaj. Urojmë shumë fitore për djemt, tashmë stadiumi është mbushur dhe është Kuqezi. Presim një tjetër fitore pas rezultatit mjaft të mirë që morëm në Prag me Ukrainën. Mirë, ne kemi mbritur në fund të breaking për ditën e sotme, ishim në një transmetim të drejtë për drejtë që nga ora 17 duke përcjell zhvillimet kryesore të ditës. Në fakt folëm që në nisje për një ngjarje mjaft të rëndë që ka ndodhur në Roskovec, Dxhaj dhe Nipi i tij janë vrarë me armë zjarri nga një tjetër bashkëfshatar e duket se të dhënat e deritanishme bëjnë me dije se gjithçka ka nisur pas një sherri, pas një konflikti mes fëmijëve të dyja palëve. Ndërkohë kemi përcjell edhe zhvillime të tjera që lidhen me SPAK, dosje të nxehta që duket se do të shkaktojnë tronditje në politikën shqiptare, ato që lidhen me zotin Berisha, ku i fundit nesër pritet të njihet me akuzën për ish kompleksin Partizani, së bashku me dhëndrin e tij Amar Maltezi, por janë edhe disa dosje të tjera që avokatët i përmendën në studio që mund të rëndojnë pozitën ligjore të zotit Berisha, i cili sot është në krye të opozitës shqiptare, si kryetar i Partisë Demokratike, tashmë edhe me vendim të gjykatës së apelit, i njohur me logon dhe vulën, teksa nga ana tjetër ka pasur një tjetër zhvillim në gjykatën e lartë. Sot është rrëzuar kërkesa e Libejait për pezullim të vendimit të gjykatës së apelit në lidhje me logon dhe vulën, por nga ana tjetër mësohet se gjykata e lartë do të bëjë një shqyrtim në themel sërish të kësaj çështje. Kemi përcjell edhe zhvillimet më të fundit politike, mënyrën se si po e përballojnë apo reagimet që vinë nga palët politike për strategjinë e re të kryeministrit Rama e nga ana tjetër për formacionin politik koordinatorët që ka prezantuar para pak ditësh zoti Berisha. E në fund përcollëm situatën më të fundit në Kosovë, duket në fakt se Vučić, presidenti serb, po shfrytëzon më së miri përplasjet e vazhdueshme të muajve të fundit të kryeministrit të Kosovës Kurti me faktorin ndërkombëtar për disa vendimarrje të pakoordinuara, siç ishte edhe rasti më i fundit për hapjen e urës së hibrit edhe për automjetet. Mirë, unë ju falenderoj të gjithëve së fundmi që na keni ndjekur në këtë transmetim të gjatë. Bashkë do të shihemi nesër në të njëjtën orë. Kalofsh i bukur e sërish edhe një herë, suksese kombëtares djemve Kuqezin në përballjen me Gjorgjin.